Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Hynë në fuqi vendimi i qeverisë së Maqedonisë së Veriut për kufizimin e marzhit të fitimit për produktet ushqimore. Ky vendim vlen si përshitjet me pakicë dhe me shumicë. Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi në konferencën për shtyp deklaroi se nuk ka rritje të madhe të çmimeve të produkteve ushqimore. Nuk ka rritje drastike, përkundrazi ka ulje të çmimit për perimet dhe frutat, tha Bekteshi. Ai u bëri thirrje qytetarëve që të mos bëjnë panik, ndërsa ju kërkoi që të raportojnë në inspektoriatin e tregut nëse vërejnë rritje të çmimeve. Edhe Athina zyrtare vendos tavan në marzhin e fitimit për tregtarët e karburanteve dhe dritrave në pikat e shitjes me shumicë dhe pakicë të këtyre produkteve. Vendimi i qeverisë u publikua nga ministri i zhvillimit Adonis Georgiadis. Prekligji i qeverisë do të përcaktojë hapësirën që kanë tregtarët për të fituar. Qeveria mori masa për të parandaluar rritjen zinxhir të çmimeve në produktet e mallrave që preken prej krizës ukrainase, siç janë dritrat dhe nën produktet e tyre, pasi Greqia importon sasi të mëdha gruri nga Ukraina dhe Rusia. Qyteti i Shkupit njofton për uljen e çmimit të parkimit zonal. Tarifat përfshin parkingje të hapura publike në kryeqendër. Në zonën A0 parkimi nga 100 denar ulet në 75 denar, në zonën A nga 50 ulet në 40 denar, në zonën B nga 40 ulet në 30 denar, në zonën C dhe D ulet në 25 denar, njoftojnë nga qyteti i Shkupit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Maqedonia e Veriut bën progres për zhvillimin e demokracisë në vend. Pas takimit me kryeministri Dimitar Kovacevskin, me drejtoren për Europën në departamentin për hulumtimet të The Economist, Johan Hoje, qeveria njoftoi se Maqedonia e Veriut u hoq nga zona e shteteve me regjim hibrid dhe hyri në vendet me demokraci funksionale si demokraci me mungesa. Takimi erdhi në prag të samitit investues për Ballkanin Perëndimor të Bankës Europiane për Zhvillim dhe Ndërtim. Sipas këtij hulumtimi për vitin e kaluar, thuhet në njoftimin e qeverisë, indeksi i demokracisë për Maqedoninë e Veriut është përmirësuar me 5 vende dhe është sukses i madh në kohën kur demokracia nuk përparon në botë. Kryetari i Kuvendit i Maqedonisë tenton zgjidhjen e ngërçit krijuar për emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Talat Xhaferi, me propozim vendim, do të kërkoj shkarkimin e anëtarit të Komisionit për zgjedhje dhe emërime, Fadil Zendeli. Opozita fitoi shumicën në komision me Zendelin pasi Besa u largua nga pushteti dhe u bashkua opozitës. Ndërkohë që ky i fundit nuk pranoi të rriqet dhe t'ia dorëzonte postin partnerit të ri qeveritar nga Alternativa. Sipas deputetit të VMRO DPMNES, Antoni Miloshovski, propozimi i Xhaferit për shkarkimin e Zendelit do të krijojë precedent pasi prerë të parë do të ndodhte shkarkimi i një anëtari të trupit punues pa propozim vendim të Komisionit për zgjedhje dhe emërime. Sot në Maqedoninë e Veriut mbledhet Komisioni për sëmundje infektive. Zëdhënësi i tij, Zlatë Mehmetović, njoftoi se nga sot e tutje komisioni do të mbledhet të mërkurave dhe jo të martave. Ai tha se pika kryesore e rendit të ditës do të jetë gjendja epidemiologjike në vend, ndërsa do të diskutohet edhe për tema të tjera. Në raportin e SHP-s për javën e kaluar thuhet se numri i infektimeve me COVID-19 në vend është ulur me gati 40% në krahasim me një javë më parë. Rajoni. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani kërkon për krajin e Turqisë për antarësinë organizata të ndryshme përfshirë NATO-n. Apeli vjen gjatë takimit me kryetarin e Parlamentit të Turqisë Mustafa Sentop. Përshpejtimi i antarësimit në NATO është i nevojshëm për të garantuar paqen dhe stabilitetin jo vetëm në Kosovë, por në përgjithësinë e Ballkanit Perëndimor, është shprehur presidenti Osmani, duke paralajmëruar se dhe diplomacia parlamentare mund të shtyjë përpara antarësimin e Kosovës në organizata si NATO dhe Këshillin e Evropës. Presidenti i Shqipërisë bën thirrje për t'u bashkuar nismës së kryqit kuq për të mbledhur ndihmë për popullin Ukrainas. Ilir Meta thot se në këtë moment kritik, humanizmi dhe solidariteti njerëzor janë tipare të çmuara të kombit ton. Shqipëria qëndron për krah Ukrainës dhe popullit të saj, shpret presidenti. Me përulësi u bëj thirrje të gjithëve të ndjekin nismën e kryqit të kuq shqiptar për të mbledhur ndihmë në mbështetje të popullit Ukrainës që po lufton heroikisht në çdo qytet, lagje dhe rrugë. Humanizmi dhe solidariteti njerëzor janë tipare të çmuara të kombit ton. Shqipëria qëndron për krah Ukrainës dhe popullit të saj, shkruan Ilir Meta. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.